Jo, nuk e hëngra. Jo, se a di ça, a di, a di Imagjino ça kishe prit me i bë ti. Problemi ke, problemi ke që mas prajmit, jo, mas prajmit, mas prajmit ti vishe te unë dhe unë mundoheshe mu me fut spica për tjerë. Unë mundoheshe me fut spica për tjerë, unë mundoheshe me fut manipulime tua dhe mundoheshe me fol për raportin me Mateon. Kur? Kam fol vetëm me ty. Ti je manipulusja e parë tu brenda, bashkë me Selin. Bashkë me Selin. Ashtu jam futun Pastaj me të Po Selin e ka lojën e rëndë e dashur. Normal, normal. Dhe dosha për me fillu prapë me fol. Kurse ty s'ka. Sepse u tërhoqe ajo puna jote pastaj. Selin e përballon lojën e rëndë. Unë nuk jam Unë nuk jam kërkushi, mos mi fol dikujt këtu, se na jena krejt barabar. Po pse e ban kur du unë, si du unë, tek du unë, se është jo, ofendim edhe për mu. Jo, se unë s'jam tu prit tash me po, vdek. Po s'di ça me thënë tjetër. Please, Nuk di çfarë të please, thoj speak to me, tjetër. please, më fol mu, please, please, Brikena, please. Nuk është Prit, normale. veç një sekond, jo. Vjen Ja, njeriu ta egoja, egoja toksike një femre. Jo, fare. Egoja Po toksike problemi është e që një unë kur femër me them një nuk du me më fol targallik për të raporte tjera, mos panevojshëm. më fol për raporte tjera. S'ka Fol si mujt- njeri E për kam gjëra pranu tjera. atë. Jo për raportin tim me E kam Mateon, pranu, me por unë raporte që se shoh diçka gabim, që ju Po favorizoni në lojë për diçka falso, do të them. Okej, tash ti herë thu është falso, herë thu unë shoh se s'është falso, herë ashtu, herë kështu. Edhe tash, Unë s'kam edhe dalë ti. si Unë du me baj mashtruese. dasëm. Po kontradiktor. Jo, Po dasëm, dasma jo, ka mbaru, s'kam dalë si dasma mashtruese. ka mbaru. As nuk jam Dasma vlla. ka mbaru. Nuk e kam mashtrimin falso. Jo, do ta kesh mashtrimin. Ik skuqin e salçiçe çunave. Mirë që mundet mu të drejtu ty, qa ki dalë ti? Ti pse je pse e lën Juelën? Ç'me më bën? Pse e lën e lën Juelën me të përqaf për shembull? Po pse çka A ka? ta bëjmë këtë pyetje jo. Po E shko pse me të